Përveç presidentit Osmani, ka pasë ndonjë reagim nga ana e kryeministrit Albin Kurti, duke u nisur nga fakti që Aleksandar Vučić dy ditë apo tre ditë më parë u takua dhe me ambasadorin e Rusisë në Beograd. Ka orë një reagim nga kryeministri Kurti, por është një reagim shumë i shkurt, i cili ka thënë se nuk i komenton para lajmërimet, por as lajmet të cilat kanë qarkulluar pa për deklaratët e Vučićit, i cili do t'i shpalos ato 8 apo 9 kërkesa në të cilat duhet se duhet të kthehen pra policia serbe, të cilat ishin tërhequr nga policia Kosovës, gjithashtu gjyqtarë, prokurorë, në të cilat në fakt ata ishin larguar kur ishin larguar edhe policia Kosovës, gjithashtu në ato kërkesa është bërë ditur pas që të themeluat asociacioni komunave me fëmijë serbe, gjithashtu të lirohen edhe të arrestuarit serb të cilët të dyshuohen pra për sulmin e 24 shtatorit në Banjsk, por që gjithashtu pra kryeministri Kurti nuk i ka komentuar dhe nuk ka dashur në fakt që të merret me këto paralajmërime, sepse i njëti pra është përgjigjur shkurtimisht se nuk merret pra me paralajmërime, sidomos edhe me lajme të cilat kanë qarkulluar së fundi nga mediat serbe, kështu që ne presim në fakt edhe gjatë ditës sotme nëse do të ketë reagime për këto paralajmërime të cilat i ka bërë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić.